tashmë ai nuk bën muzikë, mirë po e ka lënë muzikën të vazhdojë ashtu siç vazhdon muzika vetë, sepse për të në drejtë nuk është aty për të realizuar ato miksimet e bukura që realizon. Dhe kam vendosur që mos më lej vetëm, do të më shoqëroj. Në anën time të majt kam Erollin, mirëserdhë Erol. Faleminderit për festën e Mirëse Zeta. Faleminderit. Për të dy. Saktë. E përmenda që fillim që Erolli nuk është për të parën herë këtu pastel, mirë po gjithsesi është për të parën herë me atë performancën së ti. Atë herën e kaluar vetëm kemi folur, sot edhe ka performuar. Faleminderit edhe për muzikën që na ke bërë gjatë gjithë kohës. Na ke bërë me me ritëm gjatë gjithë kohës, jo vetëm mua, mirë po gjithë televizionin, sepse prapa kamerave mos vërtet edhe njerëzit të shtenë kapak. Ero, më thuaj, si e fillove këtë verë? Verën, domethënë, po fillon çershorë me disa data, për shkak të Ramazanit, si zdijet, nuk ka pas shumë naja. Mirë po, pi 5 korikit, deri me 15 gusht e kam gjithdo ditë në zonë. Oh! Po, e vërte. Dhe të me, ne hinëm si në dzesë, tonë, ato. Në dzesë hinëm në këtë datën e sotë. E vërte. Ok, Rol, a je përgaditur gjatë periudës para këti sezoni, qëfar ke nuhatur më tepër, qëfar kërkohet më tepër, po, si kanë shkuajë lista e këngëve, miksimeve tua? Si që mjojnë kretë, dhe më tonë në rëshojë muziki pop ma shumë, ama për shkak njerëz dhe duhet një përstat rritë në veverore ma shumë, dhe gjatë mujt Ramazanit, ju më përgatit në stop një mujt ditë, se dhe provimet i kom sos, edhe ju marë në stop në muzikë, ku marë muzika të reja, dishka shka së mundën mi pas kretë dizet, për mu dalu pa këtë tjerë. Bukur, bukur. Po mendon në atë aspekt, e mendon që dalohesh? Pa, i besoj që po, se edhe shumicën e muzikave i bëjë remiksa vetë, kështu që nuk i japë tjerë. Ok, për mundi që edhe provimet i kem baruar? Po, shqyrë zotë. E në cilën dhejkë dhe njëherë? Biznes informatikë. Hajde! Dhe që konë mirë kjo pjesa e pajisjeve? Dhe diku. E dhe diku. I di mirë. E të mendosh edhe DJ Elektroni këtë pjesë të profesionit ka të dytën dhe Erolli? Kretë kush mirët me informatikë, da më dëmë programet të aporë dhe bëhë DJ. Bukur. Përmëndëm hip hopin, përmëndëm trendet, përmëndëm që duhet t'ju përshtatëm i rinisë. Mirë po, sa e ndryshon ti natyren e të performimit tëndë komplet për t'ju përshtatë rinisë, ose edhe ridiku e mban originalitetin tëndë? Varet kretë për ambientit ku të shojë muzikë, për shembol në për koncertet të mdoja, si që ka qenë rruga umbrellave, dje, aty ma shumë lypët muzikë house për arsye se zërimi u konë shumë i madhë dhe njerës të kanë qefë ma shumë me këtësi, se hip-hopi është ma kështu low, që shme thonë. Edhe për qatë punë, dhe më thonë, dushme përshtat ambienteve, varet që shkoha, nëse ka ma shumë femna, nuk bënë shumë hip-hop se ikin me njerë. Ike, dhe t'im bajt me vete. Dhe kur ka më shumë femra, qëfar muzike përzgjot ti për t'im bajt me vete? Enrique Iglesias, Beyoncé. Edhe nga njëherë me sy, pak, me vete, pa e kupte. Jo, t'i ashtu korruptimesh nuk bënë. Ikin më keqë. Okej, Erol, më thuaj, pjesën e angazhimeve që e ke, janë dasma, janë mbrëmje, janë në Macedoni, janë jashta. Ku e ka ngërkuar DJ Erolli? Dasma, do me thonë nuk rëshojë muziket, vështë nëse na i shokin gushtë, më thotë hajde gjithësysh gjithësore, shkojnë, bregëll. Do me thonë nuk i preferon dasma? Jo, se di së më përcenë. E nëse është në një dasëm rinore, që është vetëm me tri, dhe përqenë me muzikë, po? A ma kështu ku ka populore, hajde ti në rëshojë labi, në rëshojë medin. E pse? Se nuk unë aty a jam, unë se bëj për porë, që atë shumë sa më pëllqenë muzika. E ndjenë atë që e bërë? E ndjenë, e vërtet. Ndërsa, për mbrëmjet? Mbrëmjet, para se me fillu sezona verës, në Kërqovi kom 20 datat rezervume, se vijin t'jashtëmi të. Okej. Dhe për këtë arsio, dhe më thonjë më fokusu ma shumë Macedoni, mi marë dhe data tjera që mes me shëtit Kosovë, Macedoni, shumë mundëm. Do të thotë kjo që ke refuzuar nga Kosova? Jo, nuk më refuzu nga Kosova, ama ju më rezervu shumë aherët dhe së këmë këshyru në Kosovic. Direkt ju marë në Macedoni, këmë vazhdu me të amë. Okej, marë, po kjo Gjakova marë atë më nganë. Shumë, që vazhdje e pashtë një najtë shumë e fort, i shvonë Gjakova, po s'ki shka përën. S'ki shka përën. Sa ko ka që nuk e qenë Gjakova? Një muaj. Një muaj. Shto dhe shka. Okej, po familja? Skype. Skype. Rënof, po su një prejkë me Skype. Skype, i prejkë e mas një mujë. Okej. Që atë të këtë dimër në më kanë. Dhe tani ka ardhur koha që vere asë. Kur i planifikon pushimet e rolle? Pushimet mas datës 20 gusht. Mas 20 gusht. Kur ti përfundoj kretë, e në tërkohë nëse del edhe me 20, 21, 22, shtime. Sa, ka një
titull poshtë që shkruan DJ profesioni preferuar i të rive gjatë verës. Ka shumë djemë të rritë të cilët bëjnë punën e DJ-it. Sa e kanë veshin e sa se kanë veshin, sa i kanë kombinimet, miksimet e sa vetëm lëshojnë muzikë dhe ja ku kemi një DJ. Si është puna e këtyre DJ-ve, veçanërisht verës që mbinë këshu, zdi si temë? Së ditë vera, do më tonë ka shumë evente, shumë dishka piste për me edhe më vje mirë për këto. Edhe DJ normal nuk ka shumë lirë, se ta shumica DJ-ve ju më bo DJ oficial këngëtarëve edhe pa tjetër ka nevoj të regu për DJ-tëri non-stop. Edhe për që ato dalin DJ-tëri, ata dhe dikur mësohën kismet edhe bonë edhe ata DJ-tëri. Dhe kemi vërejtur që në shumë të në festivaleve, në shumë të në koncerteve janë DJ-tët atat e cilët tërheqin dhe ndzehin atmosferën. Dhe do mësë dëshmërisht të bje në sy, ka tërhequr muzika e ti shumë ose ka tërhequr pak? Në qëfar fokusohesht ti për të tërhequr vëmendje fillestare të njerëzve kur je pjesë e një koncerti, e një festivali, e një mbrëmje? Para se të dalë në bendi, ose këngëtari, ose ku di unë? Zakonisht para bendit asë njerës ku më rëshu, mas bendeve shkoj me muzikë dishka shka është ma aktuale, hite, dishka dhe që ajo e ndez njerës të në moment me njëherë dhe që ashtu e muaj dhe në fund. Edhe pse nëse në përci festival, nëse korur grupa, dishka nuk t'japin shumë ku, muaj me t'jap 45 minuta maksimum, kështu që ti për ato 45 minuta dush mi jap maksimumin edhe mi zgjedh kongë që janë ma të qëllume. Oke, dhe të pëlqenë të tova? Shumë. Të pëlqenë të rinjë të tova si të presin? Së përdi shka më tonë, në ashtë 80% të rinjës të tovore, i kom shokë dhe shësnona me shumicën për tëne, janë mikpritësa. Së di, në dina si më konë në Gjahovë, një. Oke, dhe më thuaj kure keni jetë të shkosh në Gjahovë? Njetën Gjahov, shpedibel dhe në ka hu për ndryshe kuleta me dokumenta me kretë, kështu që jëmë shku në policie, këmë dzerve që ato që më ka hu, her do kur do ku të shkoj. Me vërtet ka hu, më vise që a ka ke kjo. E kom raportën në policisë në qonë. Kështu që nuk levis do të roli prej këtu. Ja ke bo vete se i ke rezervu datat dhe zoti këta. Okej, ti do këtu të leune këtu. E, po dhe po. Bile që ato porët, mi këthejshin se më gara. Ja, ma i gara. Bukur. Më bjetohet prej DJ lëku ta qua? Po. Nëse ki datat mjaftushme më bjetohet, mund është mi marë rogën si dikur që punen një mëj ditë diku. Ose më mirë. Për një mbrëmje? Jo, për një mbrëmje. Disa data. 4-5 mbrëmje. 4-5 mbrëmje. Edhe si variojnë qmimet në përgjithsi tek DJ-t? Pse ndryshon? Pse të njëri është më i lartë dhe pse të tjetëri është më i ullët? Përvoja, miksimi, emri, ku di unë? E emri është mas shumë ti. Që për shemëll DJ-t e këngëtarëve oficial, automatikisht të kanë qmimin më të lartë. Se ata gjësësi kanë mbrëmje. Edhe nësi ju delë diqka ekstra, ata ajopin një qmim të nalë, nësë të konvenon, mërë, nësë të konvenon, mërë dikon tjetër. O deshe, po deshe mërë, po s'deshe. Leje. Leje. Okej, për ku do të njësët sonë të Erolli? Në Kërqovë komunistë, ta është dire. Në Kërqovë? Po, në shalla zë banonë. Si janë kur veqarët atje? Mirë, ma shalla. Mirja? Super. Mirë, kryesisht nga Amerika? Nga Amerika dhe është fati jemi që bashkat muzikën që shojunë ata pëlqenë edhe atmosfera o mrekullushme. Kemë mbrëmja kjo? Në Kërqovë, po. Dere me 5 gusht, 6 gusht i kam. Gjdo natë pisod. Pison të ja atje me mbrëmja. Bukur, bukur. Dhe janë lokalet të caktuara, ose është një lokal që i kanë dhejtë besnik Erollit? Po jo, edhe unë, nëse dikush të mbrëmë besnik, edhe unë një rria të në besnik, edhe jam të Vertigo në Kërqovë, që është lokali ma i njohur në Kërqovë për ndryshe. Edhe me ata ku më bashkunu për fillimit, se 2 vjetë edhe nuk i ndrojtë, dhe më thonë. Qështu. Qështu, a? Okej, bukur, sa të pëlqeu koktejl? E, shumë i mirë. Faleminderit. Nuk është pak jambët? Jo, ta mund të shlodoj shumë. Okej, a qëfar muzike në lëshove neve sot këto? Mënova me fillu që e dëqysh me hip-hop, mënova më rëshu hita dhe ritme verore ka punë. Në besoj që ju ka pëlqy. Në ka pëlqy shumë? Në ka pëlqy shumë, si mos në pëlqy. Në kësi e lato bitet verore në pastel. Faleminderit. I pëlqen performancat në plajsh? Po. Po? Nuk janë kjasë, ditën zakonisht. Pse ditën? Pse ditën? Dalin njërës të më rëzit. Okej, femrat në ta. Okej,
ku e ke njëtë t'i bësh pushimet? Ose nuk i ke rezervuar? Shë di, mu Shqipni jam, pëlqen për veti shumë, dhe për faktin që jam Kosovar, duna me marrë viza me shku në Greqia, diku tjetër, dhe shumë mundim është, kështu që jam Shqipni, besoj, ose Turqi. Me miq, me familje? Me miq. Me miq. Mikesha? Miq. A, miq. Okej, okay. Kedo një mikesh të zemrës? Jo. Jo? Po. Po? O, e roha, po jo? Se më nëva, mas në dhëtë mjarë së tu pëse, jo, pëse po... Okej, okay, po, do me thënë. Po. Êshtë të tetovës? O. Dhe ndër tetove? O, okej, okay, mirë se. Për herë të qafë. Okej, okay. Ka ko që jeni bashkë? Ty vjetë më dohtë. Dhe ke mbajtur ka që bukur sekreti? Faleminderit. Faleminderit. Ishte mbrëma jo në rrugën e umbrellave, kur performoje? Po. Dhe? Dhe, ka një që zukajt në halë. Aha. Po pushime, do bëjnë me të? Jo, se ajo jeta njashtë vendi, do më thonë ajo shkanë edhe për fat keqë. Dhe si ja bëni me lidhjen larkë? Po, sa është e vështirë që të mbajt një lidhje larkë? Se ti. Është 2 vjetë dhe nuk 2 vjetë nuk jam pak. Mu më konvenon paka shumë, se ma shumë koncentrona në shkollë dhe në punën që e bëj. S'hupi shumë kohë me talë. Të kupton kur është këtu? Po, normal. Bukur. Se dhe unë e kuptoj kur nuk është këtu. Sa, sa. Qëfar të përqenë më te për ta, jo? O, qëfar. Jo, e kam fjallën si vest, si kuptimi, okej, okay, si elja, mirë kuptimi, ku di unë, mënyra që kur je nervoz të bënd të qeshësh, të bënd njehesh mirë, rehata, fërsa, aj, ku di unë, ti është diçka që ty t'ka bë për vete një gjest i saj. Së di, mirë kuptimi dhe saj. Mirë kuptimi. A dhe syti ka të bukur. Që në gjyre i ka syt? Kalta. Êshtë bjonde? Po. Bukur. E gjete kush është ta. Po emri. Okej, okay, e lëmë këta. Okej, okay, e lëmë këta. Fshije që t'pjesë. Fshije, e fshim, e fshim. Okej, okay, falemderit shumë, Erol, që ishem pjesë e pastelit sot. Shumë falemderit shumë jo. Shumë sukseset e tjera. Dhe sonë të ja kalofë shumë mirë dhe nëzve të tjera në kërqot dhe gjitha ndaj ku performon. Edhe juve sukseset sonë shumë t'jo dhe gentit, jeni ma të mirë. Faleminderit shumë. Dhe urem që sa më shpejt shkojsh në Gjakov, sepse... Kismet, kismet dhe. E, po të kjo, kur jemi të Gjakova? Është të vërtet që janë krye lartë dhe... Ma ki vodhë, jërë se të pitë, të këmë vonë që jo. Jo unë gente. Ja, dhe shumë është... mirë jena, mashallah. Mashallah. Oke, okay. Duaj të rënguar jo? Jo, asë njëherë. Jo. Që vetë i shokë të mi. Aha. Vetë i shokë të mi. U kry, i vetëm shokë të Erolli dhe bindëve mi që nuk janë duaj të rënguar. Në ndërkone e kemi edhe një kolegë në Prishtinë i cili është nga Gjakova, Lurikun, e një ka për shtypje. Po. Dhe shpesh ngucemi dhe me të, përsa i përket punës e Gjakovës e tjere tjere, por që, oke, okay. Përgjigjet janë aty aty. No. Janë normal, mirë po, këto, ajgaret janë pjesë e bisedës. Faleminderit shumë edhe njëherë Rol, rrugë të mbarë dhe urojmë që të shihemi herave të tjera me projekte të tjera. Faleminderit. Me informacione private të tjera. Okej. Okay. Faleminderit.